هي جنة طاب وطاب نعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. والله عزت اندرشم فدمش فلم رحم الله عز وجل اتنين اباري بيس مارس دا دين تا وتم تا پرانوار تاكاي فلم رحم الله عز وجل اتنين اي داشو رأي دا نايز بوكو رأي بسي من الزيم رتونا دلوسم الله عز وجل që Allahu të kalit zemrët tona me sinceritet, me dashuri vetëm për ftyrën e Allahu subhanu wa ta'ala. Lëdhë të ndërshëm, në hitëbën e kaluar, i thamë disa fjalë bi rrugën drejt Allahu të azze o gjell, dhe thamë se rruga e vetëme që të qënë tek Allahu azze o gjell, është rruga e sinceritetit. Që në këtë rrugë të lipet kënaqësia Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe kjo është lloji njohshmërisë që Allahu nuk e pranon një vepër vetëm nëse është për hir të tij, dhe sipas modelit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Sot me emrin Allahut do tjetojmë disa qaste me dobit e sinceritetit, duke lutë Allahun azze o gjellë që Allahun të nadhuron sinceritet. Allahun azze o gjellë ishte i kënaqër me shokë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe premtoi që ata do t'i banë të kënaqër dhe në ahiret, jo që ata kishin veprat të veçanta, mirë po veprat e tyre ishin të ngjeshura me sinceritet. Pra transmetohet nga Abdullah ibn Umar, i cili thonte pasardhësve të tij, jo vërtet na i te kaloni neve me vepra dhe punë, mirë po ne ja kemi të i kalu juve me sinceritet dhe dashurin dhe Allahot azze o gjell.
Edhe konfirmon dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur që ndonjëri nga jush të jep një kodër me dukat për hir të Allahut azza wa jall, nuk mund që të arrin shpërblimin e një përgërushtave sadaka që e kanë dhënë shokët e pejgamberit Allahut. A dini vëllezër për se? Për shkak se sinqeriteti ishte i lartë tek zemrat e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai sinqeritet nuk është në zemrat e atinve që i japin dhe një kodër dukat. Pra dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një dinar sadaka ka mundësi që të i kalon 100.000 dinar. Një ndër komentet e këti hadithit është, nga se ai që e jep një dinar për hir të Allahut azza wa jall, nuk është sikur ai që e jep 100 dinar e nuk e ka për qëllim kënaqësinë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra të Allahu azza wa jall na i zbret shumë ajetën Kurani Kerim që vret mbi sinqeritetin. Ko thot Allahu azza wa jall, wa ma umiru illa liya'budu Allahe mukhlisin. Ata nuk janë urdhëruar diçka tjetër, vetëm që të adhurojnë Allahun azza wa jall sinqerisht, vetëm për Allahun azza wa jall që Allahu të jetë i kënaqur. Jeta që të përmendët, jota që të lavdërohet, jo që të shprehet mirënjohje ndaj atij, mirë po që të jetë Allahu azza wa jall i kënaqur, ki arsimimi besimtarit që dhe rruga më e shkurtë që të çon tek Allahu azza wa jall. A nuk thamë Allahu azza wa jall në hadith al-Qudsi, që thot Allahu azza wa jall, kullu amel ibn Adem lehë, illa so, fa innehu li wa ana ajziu bih. Çdo vepër e birit Ademit është për ta, për pos agjerimit. Se agjerimi është simboli sinqeritetit. Vetëm agjerimi është për mu, dhe unë do të shpërblej agjeruesin, pra unë do të shpërblej të sinqertit. Dhe Allahu azza wa jall kur flet se të gjithë krijesat e dhe robët e Allahut do të jenë të ndëshkuar, të shkatëruar, i përjashton një grupër dhe thot, illa alladhina tabu, illa alladhina tabu, wa aslahu, wa ahtasamu billahi, wa akhlasu dinahum lillah. Përveç atinve që janë pendu, përveç atinve që janë pëndu dhe kanë përmisu gabimin e tërë, dhe janë ka për litarin e Allah dhe kanë qenë të sinqert në rrugën e Allah, këta janë shpatim tatë. Pa të lehet të ndërshëm, Allahu azza wa jall për një vepër që në sinin e njërë zëndështë është e rëndon, me gjitha ta, antë madhështore tek Allahu azza wa jall, ku Allahu për një vepër shumë të rëndom, thuat që kia jetë ka zbrit për Ali ibn Abi Talib, i cilit të cilit i trokitët dera, dhe vjen një nevojtar kërkon, dhe jep Ali ibn Abi Talib, radiallahu an, i jep ati për të ngëron, ja gjendorën, me gjitha ta për një vepër shumë të rëndom dështa, sinin e njerëzve, mirë po madhështoren, sinin Allahu, Allahu i zbret ajete që të lecohen ditë derin ditën e gjikimit, dhe thot Allahu në Kurani Kerim, wa ju tëjmon e taame ala hubbih, dhe japin i ushqejnë nevojtartë për të arrit dashurin e Allahu, e jo për të përmen, wa ju tëjmon e taame ala hubbih, miskinën, wa jetimen, wa asira, innama nut'imukum li wajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Dhe motoja e tyre ish innama nut'imukum li wajhi Allah, ne ngjesmi dorën të varfër, ne i ushqim nevojtart, s'ka mort,
vetëm që altarim fitirën Allah, la nëridu minkum gjezaën u ala shukora, në kërkojmë njohje nga ju as falemderat as lavdrat. Kraso e këtë, me ati qëri thëtë, sa bo koha me bo mirë, nga se sa dush ban mirë s'ta din kërkosh, le ta din Allahu azze o gjellë, kërjuar si gjithësis, kja është kolmi sinceritetit, pa atë kanë thonë se lefët, me në vëqët Allah me dhe fakat, o me në fakat Allah me dhe vëqët, aj që e ka rritë knajsin Allah, qka ka hum? Aj që e ka rritë knajsin Allah, qka ka hum? E aj që e ka hum, Allah, qka ka gjithë? Latratët e njerëzve e në kotë, pa atë vërni Arabi të këpëj nga meri sallallahu alai sallam, dhe i thot për nga meri të Allah, inë medhi zëjnën, wa inë dhemmi shëjnën, thot për nga meri sallallahu alai sallam, dhe ke hu Allah. Lafdrohet një njeri, lafdrohet një njeri pran për nga meri të Allah, dhe thot, lafdratët dhe mirënjohjet e mija janë zbukurim, prasi kur ki njeri thot, nëse unë e lafdroj një njeri, apo e shprej lafdratat mirë njohja në njeri, e ngriti atë njeri, e nëse marë ka moratori që nëse e përbusi dhe e përqeshi, ke kujdes nga gjua ime, se atë e përbusi e uli, ta beja meri Allahut këtë anket e ka mundësi vetëm Allahut. Ka ndonë Allahut e ngritë, ka ndonë Allahut e nënçmon dhe ullë, nuk ka mundësi kryesat e Allahut, që të ngritin atë që Allahu e Allahu azze o gjele ull, s'ka mundësi asë kush të ngrit atë që Allahu e ull, pa atë tëtë Allahu në kua një kërim, qëllillahum me malik el mull, tohti el mull ke men të sha, wa tenzi o el mull ke min men të sha, wa të izzu men të sha, wa të dhillu men të sha, bjedik el khajr, inna ka ala kulli shenë këtir, regullon e qëshkjën e besimit, thotë Allahu azze o gjellë, dine se sundimi gjithi takon Allahu azze o gjellë, Allahu e pasuron atë që donë, Allahu e varfëron atë që donë, Allahu e ngrit atë që donë, dhe Allahu e përguz dhe ullë atë që donë, e gjithi i takon në dorën e Allahu, dhe thotë Allahu azze o gjellë, men kene juridu l'izze, felillahi l'izze të gjemija, ai që kërkon krenari, ai që kërkon ngritje, le ta din këtë bota, se kjo është ndorën e Allah, pa atë Allah ka thonë, walillahil izzetu gjemija, e gjithë krenaria i takon vetëm Allah, s'ka kush që të ngrit, s'ka kush që të ngrit, nëse Allah nuk të ngrit, s'ka kush që të ull, nëse Allah azza wa jall të ngrit, pa ata lëllë të ndërshëm, këto ajete ne naftojnë që ne të përmisojnë qëllimet dhe njetët tonë që të jemi vetëm për Allahun azze o gjellë. Allah uzbret ajete në Kurani Kerim, i lafdron ata të cilët janë të sinqert me Allahun azze o gjellë dhe duhet këto ajete fillimisht kanë zbrit për Ebu Bekër Siddikun radiallahu anhu, ku Allah u tregonë se do t'in njerëzit do t'hedhë në qenëm, pe pas tajtët Allahu azze o gjellë, ose je qenë në buhal etka, elledhi ju ti ma lehuje, elledhi ju ti ma lehuje të zekë. Dë shpëton nga dëshkimi zjarit, aj që ka dëro dhe frikë Allahun azze o gjellë, aj që je pasurin e ti për vetën e ti, që ta pasurin e vetën e ti, وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى dhe Ebu Bekër Siddiku dhe të njajshmit me ta tha japin i japin atin jo që ata kan hak të to jo që ata kan borç të to mirë po thot Allahu Azze wa Jal illa btiga e wajhi rabbihil a'la e japin vetëm që ta knaqin fitirën e ke Allahu kërjuasit në më t'i lartit, u alë saur fejarë dha, tëtë Allahu azze o gjellë, Allahu ka me bo, ata të kënaqë, pra dhe o të ndërshëm, pra atë ne kërë folëm për sinceritetin, treguam që do të tëtë sinceritet,
se sinceritet do të thot pastrimi i veprës nga pëlqimi njerëzve dhe pëlqimi vetë vetës. Disa e kanë definu sinceritet të mundohë që veprën tonë që e bënë për Allah ta pastrosh nga pëlqimi njerëzve, pra por shver njerëz të bojnë like apo së të bojnë. Dhe këtë rrjetet socialeve të ndi Facebooku është kombaj i cili rënon sinceritet. Pa ato dhe ato ndërsh pastrimi veprës nga pëlqimi njerëzve dhe pëlqimi vetë vetës, a kjo sinceritet që Allah e ka lidh nga ne. Pra ke vgrirje në veprës ka ne ke për qëllim. Pra atë Fodejl ibn Iyadi si shreguam se dha ai i cili e lën një vepër për njerëzit ka anë si e fajtësi, kurse ai që krijon një vepër për njerëzit ka anë shirk, e sinceriteti është mes këtyre dy. Mos e lë veprën për njerëzit, kesh duke e bo ketë mirë, po ndoshta njerëz po flasin felon, për ato kjo është si fajtësi para se ti ta krish këtë vepër. Ndërsa nëse e krin një vepër dhe shiqon knajtësin apo shiqon që njerëzit të jenë të kënaqër me atë vepër, atëherë unë e Zot kjo është shirk, sinqeriteti mes këtyre dyve. Pra si që ka thonë disa nga të parton, sinqeritet do të thotë mos të kërkosh që të dëshmoj për veprën tonë e vetëm Allah. Të krin veprën, të përmisosh një jetë, të përmisosh qëllimin që mos të jetë dëshmitar për veprën tonë e vetëm Allah. Të shiqesh Allah e pëlqen, Allah e donë, krijat vepër, edhe mos të ndo që njerëzit të pëlqen apo të urrejnë njerëzit. Kjo është sinqeritet. Sinqeriteti është e rëndësishëm derisa Ibni Mehdi o tëtë si kur që sot të shkruaj një libër në kapitullin, në gjdo kapitull, në gjdo titull të kapitujve të librit tim do t'ja filloj kapitullin me hadithin e pejgamberit Allahu, innamal a'malu binniyat, veprat shpërblehen te Allahu sipas niyetit. Kështu e filloj Imam Bukhariu. Kështu i filluan dietarë shumë libra me këtë hadith që t'ja përkojtojnë lexuesit, por para lexuesit që përkojtojnë vetës atyre se lodhje në rëskapit që i banë holumtime dhe shkrimet që i banë në këtë libër, nëse nuk janë për Allahun, janë bosh, janë të kota, këto janë vepra që asgjësohen ditën e gjikimit. Pra ata njëti për qëllimin të jetë për Allahun Azza wa Jall, e vetëm vepër që shpërblehet te Allahu Azza wa Jall. Selefët parë tonë e kontrollonin çdo sen, për atë këtë arsye nuk ka mundësi që një vepër të krijet në fshehtësi, e selefët ta krijen publikisht. Çdo vepër që kanë mujt të mshejnë e kanë mshejnë derisa i kanë mshejnë dhe lotët e syve të tyre. Njëri prej atinëve tregohet se ka fletë me gruan e ti me një astik, ka qajtë për Allah në Azza wa Jall dhe nuk e ka jetuan bashkëshorqja, se ki qanë për Allah në Azza wa Jall. Kanë bo në maznat e familjarë të ke kanë ditë, kanë gjeru ditën, familjarë të ke kanë ditë, kanë bo në shkimin, kanë dalë në trekë, pas të ja kanë vonë së da ka, trektarë kanë mendu se ki, ka ungër drekë në shtëpirë, ndërsa familjarët kanë mendu se ki ka ungën në drekë, kumë se ki ka qenë agjerueshëm, e kanë bo hipës Kurani Kerimin, askur se ka ditë se është hafif, janë bo djetarë në dinin Allah, komëshia e ti nuk e ka ditë se është prej djetarë dhe të mëdhej, dhe ne jemi dëshmitarë për një djetarë më të mëdhët i cilin para disa ditëve vdicë në Kairo. Një ndër muhadithat më të madhë në rozullin të kësor, Amelim një Abdulatif. Kemi pash pëshën në gjami me biciklet, kanë taku familjarët, komëshit e ti nuk e kanë ditë se
nga djetarë të më të mëlej në shkencën e hadithit me në nivelin botëror. Dhe ditën Gordiç, erdhen me miliona njerës dhe u qmendën komëshit dhe thanë, qar njeri pas ka qenë kërë, po dhe ne ishmi nga ato që e kupton pas dhe kësë ti, dhe përse imi falë me një gjamin, e përse e a shëqru në pës fokë të namaz, i përshkujt të vërej që të oqallarve, ja ipte në fshëhësi, i këshillon të nbi hadithin e pejgamerit Allah, i zmet hadithin pejgamerit Allah, më shumë se 14 vite, djetari më i madh, në rozullin të kësor në shkencën e hadithit, asë kur se ka njofë. Përveç se disa të cilët janë bërë shkencën e hadithit, dhe kërën të që prezentuan më shumë se 1 milion e gjithë që morë, e ato ditë e kuptuam se kush pas ka qenë kinjeri, edhe pse ka qenë modest, ka qenë njerë i rëndon në sinin e njërzëve, i lartë në sinin e Allahut, për atë si stonë të Ahmed i Mjambeli, me sneve dhe juve, a ju bitat qi, ditën e vdekjes, kërë vdic Ahmed i Mjambeli, tregohat se nuk është par, që është për cel një qenose, që kam prezentu që më të li më shumë, se sa në kohën e vdekjes e Ahmed i Mjambeli, a i cili e shënoj historin e ti me sinceritet. Që thonë të gjali ti shpesher, Ahmed i Mjambeli o vënën të ditën e gjumot, dhe nisa të shkon të krejt që moti, se s'kish dëshirë Ahmed i Mjambeli të hece masa ti as një njëri, dhe nisa një miko dhe shoki vet, kër i tha një dit po të dëshirë të dam një dit të jap një selam, mirë po frika se po të bona ju rejtur të këti, tha i me Ahmed i Mjambeli, tha i jo mos e banë, ma meritori e ti me ardhë unë të ti, se sa ti me më ardhë të unë. Pra ata njoni kërë dha, alhamdulillah, që ma mundësaj Allah të takoj Ahmed i Mjambeli në gjallë. Ta përse shka ki taku? Ta qka ki taku dita me shëmtu më ashtë, kur ditën më ke takuar, nuk jam unë i qirë shketar vetëm njeri rëndëm. E kur i tha tjetëri se, kemi në dëgju se jetë distancuar për njerëzëve, pra nuk lakëmon në njerëzit qish nuk lakëmon dhe ndirem, tha nuk jam unë i qirë shketar vetëm pjesë e njerëzëve. Pra ta imam Ahmed i Mjambeli, e ka qiloj në zonësin e ti, Abdul Wahabit e dhe i tha, rruju prej popularitetit, nga se unë jam spravu me ta, pash Allahun, ma e dasher për imam Ahmed i Mjambelin, ish që të dal në Mekke, të jetoj në lëgujnët e Mekkes, të adhoroj Allahun, mësta njot asken dhe mësta njove. Pra amit imam Shafio, kore propozoj imam Ahmed i Mjambelin, që mukon kadi, mukon gjikatës në Jemen, dhe i dha ullëvi jem, kam dhe ju shpesher se lakmon, të ishe talebe Abdurrezakit në Sanaa në Jemen, tashtu ka dhe në rastit, nga se kam dhe ju Muhammedin, i qini kërkon një kadi, të dërgon në Jemen, a pranon që të shkosh, që të gjikosh me hak me të vërtet, dhe të takosh, pra të realizot ondra jote, që të ishe talebe Abdurrezakur, tha imam Ahmed i Mjambeli, tha mos më përmen edhe njëherë, nga se prishët shvëç një lëki jonë, mos përpozo dhe njëherë, nga se prishët të stëk lëki jonë, las një lëki jonë. Pra atë dhe të ndërshëm, Ahmed i Mjambeli e msheho vetën e ti, Ahmed i Mjambeli ishte në zonësit, i atinve që thënë, zdo verë për që njëzit kanë mërë veç se këna bojë, këtë verë për nuk e konsiderojmë të Allah ose cilë dobi. Këja se fja në thaurio, tha nuk ka po të verë për maeron për Sufjanim, Sufjan në thaurio, se sa një jetin. Ka se Allah ka thonë kërën i kerim, wa alemu, anë Allah e holo bejnë el mar'i wa kalbi, dinë se Allah, dërin mes njerë dhe zemrës e ti, pra Allah është mes teje dhe zemrës tonë, pa ato se herqë, jam përpiz të përmisoj një jetin, pra prishët një jetin. Pra atë së kënë të uri e të gjdove për që e din njerëzit se e kam bom,
këtë vepër nuk e konsideroj se ka problem te Allahu. Pra i konsideroj veprat vetëm që njerëzit s'kan haber në ta, vetëm që njerëzit nuk janë të informuar për ta. Pa thonë të Josef ibn Esbati, fshej veprat e mira si kur i fshej veprat e lipë. Këa kolmi sinceritet, nëse tonë për Allah, nëse të fshej, pa transmiton Imam Ahmed ibn Hanbelit në Mosnedin e ti, nga Enes ibn Malik. Enes ibn Malik thot ka thonë pejgamberi Allah, kur Allah e krijoi tokën, toka fillon të lëkundër, të dridhër, të lëkohet, e Allahu Azza wa Jall për forcim dhe gjërcim për kodrat, për tokën, i dërgoj kodrat. Dhe kodrat Allahu Azza wa Jall i mbjell në tokë. Kur ti mbjell Allahu kodrat në tokë, stabilizohet, qetësohet toka, habitën melekët, kur i shofin aq të fuqish me kodrat, dhe i thojnë Allah të zëgjën, o zëti mal, a ke kriju diçka më të fuqishme se kodrat? Tha po, e kam kriju hekurin, pas të e pisin me lekët dhe i thojnë, a ke kriju diçka më të fuqishme se hekurin? Tha po, zjarin. Tha pas të e pytën, a ke kriju diçka më të fuqishme se zjarin? Tha po, ujin, ujin e fik zjarin. Tha ke kriju diçka më të fuqishme se sa ujin? Tha po, tha erën. Tha ka më të fuqishme diçka se era? Tha po, biri Ademit, ai që e jep me dorën e gjatë, e nuk e lejon që dora e majtë të dhije çka e ka dhonë për Allahun Azza wa Jall. Pra aja është më i fuqishëm që arrin që të jetë për Allahun, që të jetë sadaka për Allahun, që të vepron veprën për Allahun. Pra kur erdhen disa të këshillojnë dhe kërkuan nga dietar të këshillojnë, këshilloj Ameshit dhe tha, ka përbara kanë thonë se dietarës janë ata që kërkohen, e ata që kërkohen janë të angazhuar, e ata që angazhohen janë që hikin, e ata që hikin janë ata të fshehdit. Pa transmiton Amir, i qini thot dole në shkretin, dhe e pash një njeri në mesin e ditës, ko ishte dilin kupën e kres, e pash një njeri duke hec, dhe po dhe me veti, Allah me rujt për këti njeri u që ka dalë këtë për këgjej. A di një lezër të me kanu të kova, Amir ibn Sa'd ibn Ebi Waqas, ta ishte baba jemë, Sa'd ibn Abi Waqas, shoku pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i përgazuar me xhennet, i rqef Amirit që ka dalë në shketin me një tubë dhën, Sa'd ibn Abi Waqasin, tha i thash Amir, i thash babës tim, o baba im, këtë kohë ke dalë prej qytetit pejgamberit Allahu, në qytetin e pejgamberit Allahu garohet, kush pe merë sondimin, ndërsa ti ke dalë në shkëtin i distanco, tha më mshoj një gjoks, baba jem dhe tha ndë një birjan, e kanë të një për nga merin sallallahu alaihi sallam, që ka thonë për nga merin sallallahu alaihi sallam, Allahu Azza wa Jall, inna Allah ju hibbu l'abd e tëki, e nëki, e në khafi, Allahu Azza wa Jall e të një rab, e është i dhe vëqëm, është i pastër dhe është i fshehët, pra fshehët prejsive të njëzve. Pa të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith të vërtet tha, ka mundësi një rob i cili posedon vetëm di petka dhe të mëraj, i cili nuk ka fukaron i njerë, nuk ka veshmbadje për pos një për katë lëka lëbet rudu në lëbuar, i cili të rëket dhe njerë dhe përzon, hiqo, hiqo, njerë dhe largoj, nuk i kushtojnë rëndësi, mirë po thot pejgamberi Allahu, la waqse me Allah, la përra, si kur Allahu t'i lutër, o, sot i mërë, Allahu Azza wa Jall i përgjigje t'ine sa ti, si kur t'a urnën Allahun, Allahu do t'i përgjigje t'a ti, kush janë këta, këto janë ropë të sinqerë,
Pa ata Malik ibn Dinari na tregon dhe thot dolën muslimanët në kohën e thatësis që të kërkojnë shimir po s'ka shim. Malik ibn Dinari tha ina në qamir, ina më bështeta me një shtil, er një njeri që në kishtë dipetka, njane për ati në eshtroj, i fali tire qatë namaz, në arasin nuk më pa mu se jam qamir. Er përsa i ngriti duar dhe tha, o, sot i mam, për dashnin tane që e këndaj nesh, ta urnoj, që pasi musliman kërkuan shins për shim, ta urnoj, o, sot i mam, që mi vrësh musliman dhe shim. Ta shmanik një dinar me vete, ta shki ka në i qmendë. E urnon Allah, e urnon Allah, këri osin. Mi e po shka ndodhi, tha vëllaj, tha nuk kaluan e të më tiza qastë, do në në rec, filloj të piko e shi, vrapova mazatisën e gjeta në kohën e sabau, të njëti njeri po e shok, e pas ta i shkova mas ati, dhe po e pysë dhe po i thamë, onë t'i ndënjohë ardisa luqe që e bënë Allah, nga vetin se Allah të dënë, ka se të ndohë të përmisaj luqe në ati, që nënë se ti thë Allah për dashnin tonë që te e kena ndajter, a i thonë dhe për dashnin tonë a zërë që e kena ndajnoj vesh, dhe i thashua njëri, përmisaj luqe, thotë Malik ibn Dinar, a i thë ishë po qarpës, nga se ne nuk e dojmë Allah se në donaj neve. Nga pëtim, tha nuk është Allah që në i dashurë imani zemrë tonë? A nuk është Allah që në i zbukurë imani në zemrë tonë? A nuk është Allah me dashnin e ti që në i zbriti Kur'anin? A nuk është Allah që në i dërgoj për nga merin? A nuk është Allah që në i zgjati jetën? A nuk është Allah që në i dha? Këtë dhe këtë, Allah, pra në dërnë më te përse ne dojmë Allah, pa në dërmjëtësën, të Allah asë në vëgjëllë, me dashni në Allah që e kërdoj nesh, e pas të e urnën Allah, e thot për nga meri Allah, ka rëp të Allah, me urnu Allah, Allah i përgjigjat urdhëve të tire, edhe pse në sinin e njerëzve, s'ka në vlerë, mirë po ka vlerë a i njeri në sinin e Allah, Allahu azza wa jalla na dhurat sinceritetin, Allahu na bof sinceritet në Allahu azza wa jalla na bof të sincer në fjallë dhe në veprat, wa akulu qavli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Radhaja të ndërshëm, onë vetëm do t'i nëmroj disa dobi nga dobi të sinceritet. Dobi e parë, sinceriteti anë që e zmadhon në vebë. Sinceriteti anë që e zmadhon dhe qmon në vebërën, po njëri i sinqet shpërblejët dhe për vebërën e pakrirë. Do gjënë këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që në transmiton Enes ibn Malik i qëni thotë, nga lufte e të bukit, ishmi duke u këti me për nga meri në Allah, kur arritëm me një login prej loginëve, tha për nga meri sallallahu alaihi sallam, lëkat të rakhtum bil medinë di ekuamën, i keni lonë disa vlasni në medinë, nuk kemi hecë me një login, e asë me një vjeqë këvetëm kanë qenë me ne, ka qenë me ne në shpërblim, tha një Rasulallah si kanë qenë me ne, thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, nga se ati ato s'kan pas me qka me dal në gjihad, për ata në shpërblimin e kan morë të ka Allahu azdo e gjellë si kur me pas jenë me ne. Për e meri Allahu, pra e pohon se ata janë shpërblejen si kur me pas jenë me ne. Për ato për e meri Allahu, men se el Allah shahadet dhe bisidhkin, bellagahu Allahu me ne zile shuhadat, walau me ta la firash. A i cilin kërkon prej Allah sinqerisht, ka dëshirë që të shkon të Allah shahid, a i cilin e kërkon shahid dhe lokon sinqerisht, thot Allah ja dhëron shahid dhe lokon ati, edhe nëse vdes në shratin e ti. Pa ata Abdullah ibn Thabit, o prej atit të përmedon gjihad dhe vdic, e pitër për jamerin Allah që ka është punë ati, pa dëshirë me orë me nërë, mirë po vdicë para se të delë me neve, tha për jamëri Allah shpërblejët a i si pas një jetit. Pra nëse e ka pas për Allah,
ki as për blesi kur me pasqen me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pa ato pejgamberi allah inma dunya li arba nafarin dina se dunyaja për katër lloj njerëz njërit allah i ka dhon diturin dhe allah azza wa jall i ka dhonën njëri për atinve allah azza wa jall i ka dhon diturin dhe i ka dhon pasurin taj e jep pasurin për allah gjalltas dhe majtës janë gjatë dorën për e fis kja është shkallën më të lap i diti për ati tha i ka dhon dituri ama si ka dhon pasuri dhe ki thot me baston Allah pasurit kisha vepru si i pari thot pe jomeri sallallahu alaihi sallam këta të di janë me një shkallë pra njoni ka dhon pasuri i diti s'ka dhon me gjithata për shkak njetit për shkak sinceritetit të di e ka rritën shkallën e ati të cilën i ka dhon pasurin e ti për Allah gjithashtu rrugë sinceritetin a që e që në robin në qëmneqin Allah thotë Allah azza wa jall në Kurani Kerim innekum ledha i kul adhab el elim wa ma të gjzaune illa ma kuntum të amelun ju keni për të shiju të shkimin e dhimsh dhe kjo është shpërblim për vepra të jua që i kibon i këri bo illa i badë Allah il mukhlasi për pëzërop të mi të sinqer u la i ke le humë riskum ma alun ato do të kënë fornizim me bollëk fe wakih wa humë kramun fi gjennetin naim do të kënë fritë të ndryshme janë të ndëruar në gjennetet e Allah ja është dhe të ndryshëm shëjtoni s'ka mundësi që të manipulën me rop të Allah të sinqer Pap shejtani këtë e ka pohu, kur ka thonë le ujen në umë e shmajin, illa i bëdë kemi në homën më khlasin. Do t'i bajt, t'i mashtrojt, t'i manipulojt, të gjithë ropë të tur përvecër, ropë të tur të sinqer. Gjashtu dhe të ndërsh, sinceriteti a që të afron riskon dhe të afron fitoren, thotë për jameri sallallahu alaihi sallam, innëma jenë sallallahu hadhil umme, bidhaji fiha, Allah e ndimon, Allah e qënë fitore në këtë umet, me të dorptit të tëre, bidawatihim, o salatihim, o ikhlasihim, përshka këllutje të tëre, përshka kënamazit të tëre, dhe përshka sinceritetit të tëre, pra fitoria dhe risko, me e transmitim, innëma të në zakone o të në salon, juve risko juve, edhe fitoria, në përmet të dorptëve të ju, Për çka këse, ata janë ma të sinqert në luqet e tyre, ata janë ma i bedajit në mesin tuaj, ata janë që e lipin kënajësi e Allahut azze o gjelë më shumë në mesin e juaj. Pra leot të ndërshëm, gjithashtu thot Omer ibn Khattabi, a i që një anë sinqert me Allahun, Allahut do t'i mjafton ati për qërshqen raportet mes ati dhe i kërëtve të ti. Allahut, ka morë përsi që të regullojnë raportët mes krijesave nëse ata i regullojnë raportët me krijuasin e tyre ja është dhe të ndërshëm ata të cilët janë të sinqer Allahu azza wa jall asha i cili ja largon brengat ja largon telashët të dynja arrua të dithin e beja merit Allah që transmeton Imam Bukhariu që treh njerës dulen nga shtëpit të tyre dhe u përgosën me një shpel do të prej shtëpis filloj të bjereshi i hinën me një shpel kër e në nga shpel ven një ratë e modhe dhe jazen grika në shpelës askush nuk i din se këta jenë në këtë ven askush ven për t'i shpëton kur të shpëtoj si qua njëri qëtrin dhe thërë më lagi neve nuk në shpëton nga këtë gjenë një vetëm se vepra që i kena bo por Allah më sinqerisht kush i shpëtoj këta Këta i shpëtoj sinceritet Për ata njërë i ngritë dorë dhe dorë Ta zot i ma Ti e din fort mirë Se nëse këtë vepër e kam bo për ty O zot në i hap dirt e kësa i shpëllë Njëna për i natëve tha Prit në mikë për të mfletën Fil qajshin Lipshin qumësh E unë e uanova me delët e mija I mjela ato E pas ta i posh prindin duke fjerë Sfa të dëshirë Qërë ti ushtej fmi para prindre Ngela duke i prit deri ti del gjumit O zot i man Nëse këtë pun e kam bo për ti Hape shpel Tha hape të ratë e gurit pak Ka thonë djetar të atithit
se u hap pakur se ata s'kujt me dal. Qfar do bije pa të nator me hapje në kderës, pra si kur Allah i qaj mesash. Vazhdojni se tash e keni gjetë rrugën e shpëtimit, rruga e shpëtimit, a rruga e sinceritetit, për ata u hap pak, i diti prej atynve, tregon se vaj se aqe se ti, ka qenë me dashura tek aj, dhe aj, aj kur ka qenë e varfën, a të tiru që të bën zina, me dalë dhe ki ka dhonën pages, e pastaj, kur ka shku të bën zina, vaj se aqe si ka thonë, ke frikë Allahun, ke frikë Allahun, mos e shtim gishtin e unazën e huaj, atë ne e kam lon pasurim, e kam lon dhe zinon, e kam lon haramin për Allah. Nëse kam po këtë dhe për hape o sot, tha u hape mos pëshin me dan, i tret i pejatinve, tregon se një pasuri që një puntore pat lon, një borç i pat met një dele. Një dele ka qenë një bari, që i cili e ka rujt bakdir, edhe një dele i ka mor, i ka e metën se ka me mor. Thot ke dele e kam shumë, dhe i sa afon një bilik, kur ka arë një dit, ka galu dhe thot o filan, pa të merë një borqa ma këther. Thot mere kejt këtë lugin se janë duat, tha mor i mor të gjitha, nuk më dhe asë gjohë. Këtë e kam bërë për Allah, o sa ti madhë, nëse këtë e kam bërë për Allah, hape dere, u hape dere dhe dullën, pra dhe të ndërshën, s'ka të shimë se njerion, në dunjo dhe në khirat, e shpëton vepra e sinqert. Ja ashtu, ai që asi sinqert me Allah, e arrit knajtësin e robëve që janë në qiell. Kur i dojnë robë të Allah që janë në qiell, Allah e ban të dashur ata në dunjo. Pa të lehë të ndërshëm, nëse Allah të donë Gjibrili, dhe të dojnë banorët e qiellit. Ja ashtu, Allah në atrevan kërën i kerim, se ato që s'janë si të rët janë të sinqert, Allah i dhërën qëtësi në shpirtët e tërë, janë të qëtës, për çka e këse dinë se kanë raport me Allah, një ashtu, dhe e prasi qëmë, e ban njerën që të jetës i vazhdu shumë në vepër, ata që i bojnë vepra për kryesën, kër të vdesin ato për të cilët kanë bon, kër bere qeveria e tërë, kër të binë figurat e tërë, i lanë veprat, për ndërsa ata të cilët janë për Allah, dhe pra ti kanë të vazhdojshme, pra ta kanë thonë, të përton një fjalë, ma kene lillahi, dame wa tësal, o ma kene li gajri lillahi, in kata wa në fësal, që është për Allah, është e vazhdojshme. Ajo që e për Allah, ajo është e vazhdojshme së këpudër, e din njërzit, se din përshverë, nga se le ta di Allah, dhe Allah është i qarë nuk vdes asë njëherë, kërse ajo që nuk është për Allah, ajo ka himnin e shkurë, pra e banat vepër, deri sa baba të manipulohet me ti, apo e banat vepër, deri sa shefi të jeti gnaqën me ty, apo e banat vepër, deri sa partijat të jetë në pushtet, apo e banat vepër, deri sa drejtorit të jeti gnaqën me ti, ndërsa aji që është për Allah, dhe pratikat të vazhdushme, ndërse nga se aji ka pun me Allahun azze o qëllë, kja është dhe të ndërshën, aji cili është i sinqer, dhe pra e ti është e ndëgjuar, pra Allahu azze o qëllë, ja mundësën ati që vetë të dhlutje dhe kërësat e ti të jenë të pranuar, dhe aji që është i sinqer, ka për fundim të mirë, thotë për jameli sallallahu alai sallam, kur të dënë Allahu një rëbë, Allahu kur të dënë një rëbë, e mjaltos këtë rëbë, ta një Rasulullah si e mjaltos, ta para se të vdes, ja abdir e veprave të mira, pastaj aj e merë në veprave të mira. Apo një transmitim që dhërë për e mërë Allah, kanë të dënë Allah, e pastron, pastaj e merë, ta një Rasulullah si e pastron, ta ja mundëson me po vepra, që e shlijen nga gabimet dhe gjunat, e pastaj Allah o azo që le merë, këto janë rëbë të sinqerë, që Allah o azo që le merë, tokën dhe qëllin, e ka kryu për të, i ka nënështru për të, e atë e ka kryu, që të adhërën Allahun azdo gjelë si qërisht, lësim Allahun azdo gjelë që Allahun të në bandë të si qërë, dhe në të jetë agjerimin, i muaj të shenjë të Ramazanit, një shkollë, një medrese e sinceritetit, që dalmi prej asaj, të sinqerë, të pastruar zemrët tonë nga një losja e pëlqimi dhe knajtësive të njerëzve dhe dhët i bënkajimi. Ska mundësi një njeri të jetë i sinqerë për deri sa ditë elemente janë në zemrën e ti. Lakmia në njerëz,
dhe pëlqimi lavdëratave të njërës. Thot ai që li mendon të bashkon sinceritet, apo të jeti sinceritet në zemë, duke lakmu në atë që e posedon njërësit, dhe duke u kënaq me lavdëratat të njërësve, ashtë i njëjti cili mendon se zjarmi dhe uji kanë mundësi të jenë me një vend, apo harëdhoci dhe bershku me një vend. Pa ata dhe të vlaj të ashen musiman, nëse du është të jesh, nëse ndon të jesh i sinqer, mere thikën e mos lakmis, thërë lakmin e ndaj njërës. Lakmon që njërë përmenin thërë, lakmon që njërë të lavdrojnë thërë, thë lakmija në atë që e kanë njërësit, thërë, lakmon që njërësit të japin, të shpërblejnë, thërë, thë dhe thërë lakmin e lavdrata dhe minjarja të njërësve, atërë shumë lëpë, a që të jesh nga rëpë e Allahu të sinqerë, Allahu në adhurot sinceritet, wa akunu kabli hadha, wa astaghfirullahi, wa lakum, wa alhamdulillahi, rabbil alemin, wa khimusam.